Dhuna në familie është një plagë shoqërisonë, ku shpesh viktimat më të pafajshme janë fëmijët. Betina dhe Kurti janë personazhet kryesore të dramës Pafaj, që mbrëmjen e së mërkurës pati premierën në amfiteatrin antik të Durrësit. Nën interpretimin e Inan Albani dhe Jeni Famës, erdhi para darsin një dramë familjare, si shumë të tjera që konsumohen brënda 4 mureve të shtëpisë dhe shpesh bëhen publike përmes lajmeve të kronikës së zezë. Jo, jo, kjo s'ka përndodhur kur. Zoj, jo. Zoj. Ti më ke bërë kriminele. Ti më ke shkatëruar jetën. Unë me fëmijët e di mirë se cili je ti. Një grua që nga e dhunuar kthehet në dhunuese. Një burr që kërkon t'i heqë gruas kujdestarinë e fëmijëve. Instanca shtetërore që dështuan t'i garantonin mbrojtje. Një nënë të dhunuar fizikisht e psikologjikisht. Për aktorët kryesor, Inan Albani dhe Jeni Fama, interpretimi kësaj drame në amfiteatrin antik e bën dhe më të drejtë për drejtë mesazhin që përcillet tek publiku. Kjo dramë flet për gratë, për aktualitetin që është tani. Çdo kush ka lindur nga një femër dhe nuk meriton të dhunohet. Dhe ndonjëherë femrat janë detyruar të vendosin maskën e lumturisë për të fshehur dhimbjen që kanë përbrenda. Është hera e parë që interpretoj këtu në amfiteatër dhe si ta thash në fillim, ambienti këtu të bën të ndihesh si në kohët e lashta. Kjo është faqe, kjo pa diskutim që ka mesazhin e vet. Por në të njëjtën kohë besoj që do reflektojnë sepse ajo janë problematika që të gjithë neve i kemi. Dhe shfaqja më shumë për këtë flet. Pse ndodhin këto problematika? Kush janë arsyet që ndodhin këto problematika? Janë arsye shumë të thjeshta që me pak vëmendje do çonte në një familje të shëndetshme. Ndërsa për Mimoza Marianakun që për herë të parë shohim dhe në rolin e regjisores, drama Pafaj i flet gjithë shoqërisë sonë. Dhuna në familje është një fakt shumë i dhimbshëm në gjithë botën. Që ka arritur koeficient shumë të lartë, domethënë arsyet janë nga më të ndryshme. Është niveli kulturor, është niveli ekonomik, është patriarkaliteti që kanë burrat në përgjithësi. Drama Pafaj do të vijë për publikun durrësak dhe jo vetëm, edhe për 3 natë të tjera në skenën magjike të amfiteatrit antik.